Dhe mos lëvizin pacientat gjatë atij ekzaminimi, është shumë e rëndësishme. Ekzaminimi i rezonancës magnetike, për dallim pi tjera, do më thonë kërkon qetësi të plotë. Edhe frymarrjet e shpeshta, krijojnë frymarrjet e shpeshta, se pacientët që kanë frikë, pak janë në hapësira të mbyllme. Ndoshta mundën të qëndrojnë, po për shkak të frymarrjes shpeshta, trahnet shpeshta të zemrës, na krijojnë lëvizje të mëdha, do të thonë, ai nuk lëviz me trup, po lëviz frymarrja, trahnat e shpeshta të zemrës, edhe krijojnë artefakte të lëvizjes që mas ne vështirësojnë diagnozën, do të thonë incizimin e bëjnë jo shumë të këndshëm për me lexu, e jo shumë të qasshëm me pas me lexu tamam të saktë. Në këtë raste përsëritet apo? Duhet mu përsërit ndasi ose duhet me vazhdu me përcjell tutje me metodat tjera që i kene. Funksionon për arsye se ki pacient që refuzon me hi mrena. Po, për shkak të frikës, refuzon për shkak frikës, klaustrofobisë, edhe nuk vendos me hi se është hapësirë e mbyllur. Për momentin janë kryesisht rezonanca, ka dhe rezonanca të hapura, por për gjithë nuk e deri më sot nuk janë.